Nështë si stresat. Që jam, për shembull, në të punë, pa ardhur ime se. Ne kemi në Rakovin Gjakovës një biznes familjar, pom benzinit. Në atë biznesin gjithë qelëzat e nekjerit, rent a car, që e kom marrë për Granitit. Graniti ardhë të pompa, se një kam dë myshteri ato që kanë pas rent a car, a mosh ma marrë një kerr me qere. Vetëm pak. Jetën sa normal. Jeton vetëm pak. Kur ka ardhë, cilën ditë? Nuk e di, një ditë para se më ndodhë vrasja, po, më ka pyet, a mosh me thirra djalin e rent a carit, ma marrë një kerr me qira. Unë ja kom marrë atë kerrin me qira. Ardhën e ka pru prapë në qatë ditë që kom marrë unë, e ka pru në ora 4 ose në 3. E ja kom kthy atij djalit, edhe u shku e ka marrë vetë tani mramje, kur jam çunë e kom po kerrin aty. Ke ka fshia, kalon nuk e di, ka qelë u në pompë. Mandej kerri ka në një 2 ditë aty. Me sa e di unë. Edhe a djali i rentës ka kaluar një, ne kom thonë merre kerrin din, se ky po e nuk e ka marrë, për arsye nuk e di, se kjo po shkojnë në shkolla që ka bo. Qa s'di unë për këtë punë? Konkretisht, ditën kritike, a keni biseduar me Granitin për temën e vrasjes që ka ndodhur ato ditë në Kosovë? Për cilën vrasje, a mundeni konkretisht të na tregoni? Edhe janë Dragodan, edhe për këtë rastin këtë që ka ndodhur. Shqiptari me lanë grun e me ik nuk e ka tradit. E din që të fjali kom thonë, e që që kanë shumë polici nuk e di. Me ik nuk e ka tradit. E din, më dal, unë për shembull, po për veti po foli, me kam me gru me fëmijë, unë isha dal, mua do më vrasë si kisha lanë. Që të llafe në kanë të kapë. Di. Thonë se në qoftë se është shtetase suedeze, do të bëhet që mos të zbulohet kjo vrasje. A ke vrejt diçka të pazakont të Granite, qoftë në sjellje, në mimik, e që ka mujt me qenë e ndryshme nga sjellja e tij në ditët të tjera? Jo. Si lloj, u janë shpesh edhe në të pumpa, në atë farë vulkanizerin, që ka që. Muhabet që këna bos s'vetu sen. A e kuptove pyetjen? Po të pyet gjyqtari. A ka pas Po, sjellje Belinda, atë po, ditë po. tjetër në raport me ditëve tjera? Një, jo, kjo ka qenë pak veç që u janë, edhe ishtu si ndoshta si stresat. Që u janë, për shembull, në të punë, pa ardhur ime se Ma shumë, a? Ma shpesh, po, a Po, muhabet jo jo, se- përveç faktit se Shënjestër pikë net.